Po për çfarë po bëjnë atë bojkotin? Nuk është mjaftuar shumë serioz grushti, nuk është mjaftuar shumë serioz karriget e përmbysura, nuk janë mjaftuar shumë serioze përplasjet fizike me njëri tjetrin që janë gati skena të turpshme edhe për t'u transmetuar e kundrejt etikës televizive. Nuk janë mjaftuar shumë serioze? Pikërisht për të. Atëherë, gjitha këto janë një lloj show i cili ka tjetër qëllim dhe që nuk ka për qëllim thjesht ngritjen e komisioneve parlamentare. Shikoni që nuk ka asnjë lloj reagimi nga majoranca. Pse? Sepse nuk është indiferente kjo majoranca der. Por sepse kjo lloj loje, kjo lloj shfaqje që po bëhet, nuk i prish fare punë. Në vetvete, gjërat aty ata që jemi dënuar jemi ne, jo kjo majorancë. Pra është i dënuar qytetari, sepse aty vijohet dhe nuk merret vesh se çfarë është votuar, nuk merret vesh edhe pasin lloj debati, çdo lloj projekti i cili është i servir nga majoranca dhe nuk gjen një pasqyrim tjetër i cili normali i shërben transparencës vetvete. Në fakt transparencë nuk ka, mjafton tjetër nga majoranca votohet dhe të gjitha nismat e opozitës që kanë dalë nga sektaret janë rrëzuar. Për çfarë duhet për çfarë është opozita? Zoti Shehi, a besoni se ky debat mund të marrë fundin për çështje procedure apo politikisht? Zoti Nesturi, mbarojeni idenë tuaj. Atëherë, ideja është kjo. Nuk mund të jesh një opozitë e cila në vetvete nuk ka një qëllim vetvete. Sepse ky nuk është qëllim. Kjo është një spektakël i cili bëhet në orientim të interesave të individëve të caktuar. Dhe që shumë nga këta që quhen protagonist dhe që kthehen dhe ato kariket përmbys, apo që bëjnë tjetër, halli më të madh tyre nuk kanë faktin e opozitarizmit. Apo se si do të dali partia e tyre nesër, forca politike. Fakti më kryesor është ke lista e deputetëve. Dhe ky është problemi kryesor dhe që prandaj do të ndihmojë. Kjo që pretendon edhe Zoti Lapaj në fakt. Kjo nuk ndajte apo bëhet për këtë. Në fakt si një pjesë analizës thotë që hallin e kanë të drejtësia, ju thoni te lista e deputetëve. Ose mund të jetë si një sër motivesh të ndërtuara me njëra tjetrën. Nuk ja heq dot njerëj të drejtën për të ngritur komisione. Këta nuk duan ta kërkojnë siç duhet. Çfarë do thotë nuk duan ta kërkojnë tet komisione hetimore të kërkuar dhe të rrëzuarat? Po jo mërë, jo se varet se si e paraqet. Pastaj gjithë çështjet në vetvete, unë nuk po them që majoranca është, domethënë është kaq, ja është kaq badjava. Do luftosh për ato. Në momentin që ti del nga rreshti dhe rregullat e betejës zakonshme, atëherë normale do merresh me mjete të tjera të cilat vetvete bëjnë zhurmë, por nuk japin zgjidhje. Por vetëm kaq.